modele ndryshme. Kemi edhe këtu që na kanë ardhur freja. Edhe kjo është shumë e mirë. Ojtë labjant, ngëm. A komën si ti me mi gjithë dhe më bide jëtë shtrajta. Jëtë shtrajta? Pa. Pas ka rolë luksi që ka? Mre, një luksia pa si kam për vetë e pa i kam për djallin. Jo rritë, u bë burë, u martë u, i ka për familjën e vetë. Thmi, pa, e du me do me qitë në shpet vetë. Pa, e gjomi do asë që jenë me defekta, se që i kini në magacinat, që se i gjoni? Ty ben, përdi, mos i shkonë ma mirë më konë djalli edhe gruja këto, mi këshurë vetë. Që da gruja? Gruja djalli ta? Po. Pa, kur dhe na je, pa shka dhe na je, për të jo dhe di dhe si ka me trupa që të fejmë, gruja dhe, pa shka dhe na je, dhe shka në blinë ka u qatë flëllë qëta. Ajo, në gjendje me flejtë në zëngjera, një gjithë, si për pola, këtë një që ka flejtë në kostë, vesh më dope vje rrive, kja thët me thiro të këtë menaj. Pa ne pas ta me bëtë dhe na je, e blinë bëjgjak me dvënicës, pa qatë dhe na je, pa amde, për pajtese bëhet me, amde, që të mre ka këm kushkoj gjalli, amde. Mi bëjtës, ka ke kështë me sabaj? U jarë gjithë, jëmë kom të nërticisti, da të rëndëfësimi. E paguva një djetë 300 dole, pjës. Ja, edhe, a vetë me mandrejsh trupin, a? A, ty, du me ta mandrejsh trupin. Dhjetit me re, u jarë gjithë qarë djetë, a? Mi honger ka 20 gram rezë dhe 30 gram mish. Që për ti 30 gram mish i havisht të e provu a ka mish i kryp? Për tibe! Po jarë gjithë kërë këmpo atë! Kërë? A ti nga të buzësh këna të plastikës! A ti bëhë në shambullë e këmpo se jarë gjithë se një kësha në Instagram. A je krejtë e mështësh! A cilën jetë ju e thonë se tash jenë mush silikona e plastika që me bëhë me morë Prishtinë në ujë, pas atë pështëdojtë, si guma kështë mi ujë në të. E ku ku mire ki vëllojnë, i runa zët. O ja gjenë, bëjë, pëtë bëjë, me bom ju hi floka, 3 ditë nuk ju shukët, si të gojë për të pitarës mi shtemë. E runa zëta. Nësi s'po këm pore, se. Hë, jarë gjithë me po, unë e me nëjësha që është ta din kështa e naturaliste. Po, qëfar, ti mëri, vitla ti kesh në gjitha, qërpik të në gjithë, plëk të në gjitha, ty bet 2 kila le pak në tërpik kesh. Ha, jarë gjithë, pa shvet me veti, pa më në nesra, ja me bofmi, i delfmi e shrukon naturaliste. Mëri gjithë, buri i soj, se më se nëja i dysho që nuk o fmija i vetë. Hej, halo Lojta! Halo Lojta! Shekje, këka që u me Saba? A qdo dhe të flenderin dhe ditës bashkë sëtë kërdojna me bo një laft, me qëm që të fejgjë me? Me qëm, a për mu për falnea? Qika hollës, na vesh për ty vëllëm! E qka, qka? Qiqe, për atë më të rama lajlës për kemë pun tjetër që me fëllë për ty. Po, s'keni qa me fëllë, lëmë maj burë që o marë. Kimi a shkatru nera. Normal. Be, u mërdhejva be bis ftofti, kuku! Mës ma keni papi një qarape, një qarape si kjo është, ha? Po, dje është të lajde. U, nështë ta ka përbi macina që e ropën. Thosha? Anë, qysh? Shuni bre. Kosh mëre ka përësit pëshin? Ha? Ku, pajtes, a mos ma ki pa bre një farë zile, ojte hala gjendë, a një... A mos ma ki pa një farë... Që kjo? Daba, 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 daba. Një zile më të vipë, mos ma ki pa... Zile? A korel e shkollës i e a? Tak, nuk është korel, është delve. Ale e mënë zëjnë, kështu që kur delë fresh face, mos me upë! Mos me upë se delve, është kë... Mos me upë! O, një zile, be një zile, që tu, kërdi ka, që s'tu, e si m'ka gjej. Nuk je ka një hësh. O, pa thëm, një zile, a mos ma keni pa. Shoni mëne, kushë ka fol me juve, hajt, jë.
Jo. O bre. Ta. A jam to lip një zile, po thom, a mos ma keni pa një zile. Jo, o jo, që? Që, mënoj! Ik, ik, qatë! Lorë, që e vesh më rekshtë të O vesh, a pajtese, po du me dollë që që me thmi, thash me nëzirë nëj legve, me bohën foto me ta. O e dhe vek, pa që mëri dhe bënë një foto me të dhe jakë nëj fore. Po, aha, me dollë foto me to, me mi hup krejtë shantë. E, mbra, që të tu, që, nuk lajmëro, tash, nuk e qelë. Oj, pojtes, pa e një që farë zoni të më likisha, cik travanis që t'ke pigoje. O bre një zile, zile, mos pa kemi po një zile që do. Që? Që jashtë e paske lonë? Qysh, zilen që po lipi unë qështu bën zile? Anit? Që, kja me jetë i largë në kuka? Që qysh më bëjnë ka zile? E, të më shko që e deran! Mos i bërtit, baba dimit. O, mirë më njës! O, që ke zoj jamal! O, që ke qëtë ke cik travanis pikoj në altasha! O, pishë! O, ku me rosë këtë pishë, bre! Ku ti honë këtë rali këtë dur? Ka për e shkatje në bashkë mjëlle? O, i zoti shpise ka porosit me ndesë për vitri. Rabi, zotri rabi dë mëllori, që lëk të rabi dë mëllori? A se s'kom vakt. Nuk e dejnja, o, këta në në arabë, mëre, në në arabë, e ka ditë që mu po më nërë kama, e ka përësejt me ndezë, mund zefë. Ja, ka dalë! Mëre, pasteri, tha, me ndezë pishën? Se më i në orë këto? Vesh mi pushu si djolli jem. E di pëse i në orë, babësh. Je lëdhë pe grus. Ka lëdhë mami. Edhe ty bënë s'ki fajet që edhe mund kam lëdhë pajtesë. A i lëshuj në grotë, ba. Për një me përshuj. Je për të në lëdhë zë ditë laga. Aty, ej. Edhe hajdoj në pajtesa, për t'je mami, babësh. Shuve mami. Mami mës t'ishtë martu me to, e gjithë që e martu me to. Edhe mu pas martu me da i kanë tjetër kështë pështu. Edhe në që atorë maj dëbë, maj e hullë, mu kështë ngëri bardokën dërë. Mu kështë ngëri bardokën dërë. Gjysa okullë, gjysa burë. Ue, a më pepa bësh? Qish mu lidhë me atë kongën që kem të ngu në kerë? Bre, që po vinë? A ki altin me veti? Qfar altin e mërë që ka fërë, babë? Ngëm, se ta fërohen, kapja ti altin, shko që ati rri për maskerët, kur e shë që pinë zirën altia, të kape gjujnë ta, mërë vesh. Gjujnë ta, a një pa përshë. Gëtë. Pëse shë? Kjo është shumë i rëzikë shumë. Si ta shë që do me nëzirë altin, gjujnë të bloshbënë. A gri. Ujeva, unë dhove jam. Ujeva që kësetra. Ujeva dhe kemë dhomë që. Ko kemë bës një gadofi me trëpënëj e femna e. Sko bubër, në që. Kanë shku krejt me vizë punë në Gjermëni me punu. Sko bubër. E shëti, gjoll, halopi ho kërët. Kure? Që ishë bobit angër bukësht dhe në mu këto hajtë hamë ditin maskerëta? Gjek. Atë këmë thonë më si rrasë hundë në rajonin tem biznis. Prejës latine, dhe erën në rrugovë është rajoni jem. Jo, hejdi! Po, hejdi! Kam po gjinja të folë. Të do është mja njësë banesav të klina. Halë, fërë me mësh. Që e vëllaj është të maskerët e rrujtë Bobin. Bobi është palakerët. Se di vëllaj nështë apë nërë se u dollë hëllë.
Se dibe o ka fut me njohin diçka, mi bli dëklina, as diçka. Gjeksetra, ose i qet 1 milion euro, ose na leneve me hi më ndërtu në Prishtin. Ose... i nëzirëm atu. Amde! Amde! Që, mamë dhe pikëshyri. Mamë, o, mi po që shimë bo, a i ndonë shtë si mangu, pasi dhe repera për sputa për vullin. Kuku, mamë, që, a mamë pështam! Kuku, ndë këtë pëshura! A bre, ja hom dresi këta krytë budollës bre, po qysh bre kollë pisha mrena? Ora, aj, tha me ndez, në njerë ke shkryu a show, së bërë. Ka menu me ndez të me drita për vitri, se dhe mu budollë më bërë. Koko, koko në njerë po vjenë, o që ka me në mytë në njerë. Koko që... Shkoj mre! A shkoj mre! A shkoj mre! A shkoj mre! Pa i ti e s'bona i sen mot, a jo se ka me në mitë, dhe... O, kuku! Po, mre, non, qa ki qa... Oj, pa i ti e s'mkaro atensioni, kejt mjegu më ka bo? Qa djetë shtrina, zemre, mre? S'ka ke mje, pa për shtatë zani, se i do në ki... O, ku njera, o në gëtu të reduktorin, qom qa djetë shtrina, se më s'përdzona pa hiri, aj, zët, bre... O, bre... Qe e po nda Covidin, as... As ernat nuk i kom ni, bile se kom ni as 7 zone që jam. Këto të redoktore, pa ti. Oj, non të 7 zone i e mëre. Gjishja 7 zone. Qa po kesh e i dal të shoj, këto të redoktore, naman. Aj, mëre, zët. Aj, kur e po ata Covidin që mu pishia, se kom di që jam meq 7 zone. Qura, në kitë budalit jam. Këto pa i test të redoktoren. Oh shit, të rëtë zona. No, ma përmërë që se mirë. Për të më karo tensioni, mu ka bo mjegull. S'pe të qek në akon pishën mrena. Më të mërvesh rabioj ka? Ja, me mërvesh halojë. Për të më karo tensioni, mu ka bo mjegull noj. S'pe të në halo qek në akon pishën, për të të mani daktërën. A daktërën soj është gjikë, ose ajde qësh me që kaklit ata. Banë, vikatja doktori, vikatja. Vekatja, daktur, no, këtë daktur, rësët, mirje të vishko mjegull. Ko tem këtë në shpe, kuku me bo me mor vesh nona. O, bej, pët bej, në krytë vëllavit atit vëstrët leolios. Na qëtë pej shpije, u tipe për ju është ma pola, për për mu edhe burin të ma gjami, a i së në me moj shpi desume. Ishe, këte në ashtinë në këtë meselit ashtë në zërë në pëj situacioni. Situacioni, po farë të baj për une. Se një man t'il t'bord, për nëse daktër se nëma s'për shë. Ma shtëru në e qyshë, hajte! Alo? Gjë, ku je? Ku? Qka bren mobil shop, jesh ku me ma blje telefonin e ria? Gjek, mës ma blje telefonin që tash, prit le del 14 që se te edhe në që unë kom qef të fundit me pas verzionin. Qysh? Alla i le gjen ka e normal. Qysh me këqyr mobilje në mobil shop? Qka bre? Për një me ata, zemrë, më do mi qitë në banes dhe ta po të zemrë? Po të zemrë të kom thonë se na vynë të ashtë doma për bebe? O loqka e me qysh o më ngon, bre, qka thëmë më ngon të ha loqka në zemrë, në shpirtin e krejtë? Pse zamër po t'vjen kje që pëdin të shmithon, a i të thjesht ju thuë, meri një plaqkat edhe del një në banes t'juj. O Gjek, me nëzis po pres me po pa i tisën të e mor pulsi, të mës dit me jetu vetë. Kjo është me mjetë i kena materiale, shumë. Ka tri shtrejsa. Fanomenal. Ngëm. A dhe qysh, që dhe që ato treshin, dyshin, nishin, që nishin më sena vish dyshin e treshin, kuzhinën, që ato trepezerin me 4 karrika, që ato 3 tepiha, që ato 2 loma edhe... Qyreki pas ka fletë kërës. Mamën, që për me bëmë e një, mam! Amde që e ka bënë mëra të mëra, amde që ma mëre, këtiren, amde! Ba? A, babë, e po shondër bëke më dhonë qënë, të plakusi, dhe ke më gjullë dhe më më vrojtë. Kuk,
Kumab, gëtë e këmë bërë shumë rëbejtute. Babi e këmë ka gjallë babushi. Qërë mërë ku e pas ke dhokë braqnin mërë zëtit vrof, qa ke bërë mërë ashtë? Këtë pas ka bo djali burë, Gjek. Po, normal që imë bo burë, qa menove ti? Dhe për një vitë që kërë lakësha ka uqin, maloj ke momi. Ata që një vjetë, maloj më pajtisa. Një më bubur normal, a bubur babës. Qa është të dhe mjekë, falë me shpa. U e të një të babë, qa për një mërë. Babur! Bështi, bështi, përja që ti. Që ai non vetë sa skorë da këtërri? A, Argin? Tiu, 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 që ardhë! Që non, doktor? Nej, doktor. Përshëndetje, Jumës. Përshëndetje. Përshëndetje, doktor. Qka ka Zoja? Jo, mëre, mirë ka ka? Mirë ka ka, nuk është keq. Nalë, mirë është, nuk është keq. Është një shprastin. Po, një shprastin mes të mirës edhe të keqes. Kryesisht ka nevoj për një struktur të konceptit njerëzor, që të vihet në baraspesh me karakterin... Po, njerëzor. Po, që to kryesisht i ka? Doktor, tensionin mund është me ma matë, se nuk i nevoj me filozofu shumë. Po, tensioni, tensioni, po, tensioni, tensioni është shqetësim. Shqetësim është tensioni, ju pëshini tarifat e nalta, dimër. A, ku i keni siguresat ju? Ku, a e paguni, ku? Siguresat, në vise që i kena në mrena. Nalë, po mirë, hajde. Se na e paguina rrimë, na dikshtë me t'lijen, se ata t'mi të rëvicës berijët. Po! Qate? Po, hajde! Oj, pajtjes bre, po e gjete këtë doktor në kafe të rakisa? Na këshërëm, po... Krejt, doktorat këshë në shko në Gjermoni, se s'pi paguinë, nuk pja urisin rrugë, dhe nuk gjatëm matë mirë, po, nuk ka, nuk ka. S'pë ka, e gjë... Aaaaah! Koko! O, zëtë! Që kjo e robe, a i mirë? Oj, kuku pëjtis, për më dëkë që jëmë të i po atatë preje që i thute. Kuku, hapin, hapin, që të susë be mani? Pret. Se, unja jep hapin, që prej Prishtinës e shetë dojtin. Se, që të sënë si qumështi bebën. Edhe kujtime që i ka pos, ato i tretën. Se ka orë tu të rënë ku, hejtera s'kubidu, jeni për mu. Mu, për e, nona doktor më ka maru. Që? Gjëtsu. E kur që vëtë asë një sensë, kam ju kujtu. Lëjti. Shkër në supë të doman, me reparthimin, e të qesëm që të se halja era pishe djesë për vjerë. Shkër për krejtë! Gjëmëshë, ka për një mleja e robin edhe që li prezirën. Gjëmëshë! Ej, nuk jam mëra unë e kush po thu. Ki kujdes kur fol me mu. 200 vjetë jeti kom rënu për me palit, me arde i këto. S'halbuma ti kom klum, e ti mu emnin dënë me mandru. Shte! A jemin me t'i gjenë? Shit, je vetë. S'ma ndroj emnin. Se, ej, gjuj alti të ndroj mbjenën. Ej! A shumë! A shumë! A shumë! Gjuj të me të rejë! Këtë të vishë në sekundë. A, vesh në sega. Qysh, po thoni,
E ka zonë rrima dhe ja ka ndru personalitetin, a? A? O, gjunovi, djoli, hollësa, as mu së kam gje. Krejtë ka të vlovë. Ngoni, he, do të me që të sa hoti rrims, me të nëzonë rrima, a pete mu këthy në gjemëshet. Mire ki, mire ki, a diqka, po, qysh, a diqka për mashtrohem, për qojmë të sa hoti rrimës, ato e zanë rrima dhe njerë, nështë ta e këthenë, ha, normale, po, qysh, Qysh mi që dhe të sati rrimë, se... Ngoni. Jo, babës, konga jem i ka morë 2 milion views-a pa reklama i net. Okej, okay, ajde qysh, qëtë me mu gjysën logarit bankës, gjysën ja qëtë festojnit. Po dhe pa problem, heq. Ajde kështu e ki të kryjnë e këtë farë. Wow, VIP në shpinë tonë! Wow, qysh është e mundshme, a ka mundësi një selfie ose një autogram? Po, e bolja një fërë. Po, pranon! Faleminderit! Faleminderit, apo me të prejkë. Një fotogram. Faleminderit, faleminderit shumë që ke orë. A do një kafa, një kafa, që kafe, pajtet, fajtë kafe. Kofe, Poro, se te në VIP. Kofe? Kofe, piqisën, që kofe për shkejt për... Ja, pa. Që s'pë bëj ka shpëriti. Unë pas ka qitë sklup, ka tashën e du të rrimë së një shti. Ma lësha për që sklupën? Unë e me që sklupën e tutë në sklupën me që adente. Po, këmë ndaj ku e keni slopëka na? Që? Që të e kena slopëka na? Okej, hajde. Hajde. Veç pak. Veç pak, ku jam në qëtë? Që ti që slopëka? Më ndaj në tre... Skalzoj na e ku je. Që ju ma bërë ma fë shaket. U këtë që më shetë, po e në mëjtë. Oj në në njerë, oj në në njerë. Oj ka zonë rima. Oj e ka ndru personalitetin. Oj së në fukit. Mami. Kush? Mami. Që ti baba rruka? Rruka! Rruka! Jo, robi! Në në nërë, ka e mërë! Që... A e mërë? Unë këmë rrë Jona. Robi, Jona. Edhe i këmë pas vjetë. Opa. Pas, edhe tri mu i bëj... Tri. Shumë mirë. S'ka në zonë rrima tash këto. Mami? Mami, të dalë me finë doktor. Jo, doktori, më azori, dhe kësi. Jo, doktori! Simba, iksi putram krokodivi. Zhraje, kejt krokodivi. Mam, e këmërë një peqe. Mama, bravo, Simba, bravo. O, shore, e ka gjujtë kushtë e lodrat. Ha, mam? Mam, ku mami? Që shkua, mami, që ku je, oj, mam? A po e shusja jam, a? Oj, mam, a je mirë, që shusja. A i rush jam që ka jote. A po e më shusja? Ta apë Simbën. Oj, mam, që ke ime e në tripat fmive. A për mërë lakë mi Rebeka na? Rebeka, shusja jam, a? Merë mëj telefonin e bome me këtë loja, se Bobi ka ka. Shush, Bobi ta? Alo, Bobi kësa i qikës? Mami, nuk e di ku ka shku mami, mu kalon qëtu me lodra dhe ka shku mami, nuk i hajton. Hajrush, ama momin telefon, këtë se e ka me urgentim. Amo qek, rabi anka jote në telefon.
Fal shpirt, qa ka? Thuj pajtesës në t'i pagati këtë teshat edhe pesëdit, hamdia vet, kanë me dojnë shpet vet. Pse, qa ka ndodha shtu shpirt? Qyrë shka, që të dit ma këmë thonë që të pajtesën shpet vet dhe t'ma shësëben. Okej, shpirt, ti edhe. Se ta ne ka me linë beba s'ko ko flenë. Hajt bab, tung, këse, gje, tung. Ma si s'bu bu shoqia jeme, shko t'i shpia jote, dyshe ki krej. Dyshe, a mu simba? Jo, simba është jeme. Simba. Martin! Ha, ha, ha! Martin, asta një doktor nuk është të ketës në shtajkë, se s'jo kanë rritë rëgat! Qa kjera, bjevëtër? A kënë një dojnë banis t'juva? Kërë thamë re? Bobe, mami kështë thamë e t'largu për shpisë se i duhet dhuma për bejbën e mamet. Ja? Po. Që që për delë nga? U, mëra, bëja, vëtër! Sheja ti plonet rabis! Hajtë se që ta shë e ka dzenë e kësoj qefën a delë kje për shpisa të alone! Shërën që ta shë? Halë? Policia? O, ju lusë hajtë një soma shpisi u të anu nëna! Në në robë! E ka morë një thikë! E ka morë një thikë këmë të mrapë e krejtëve! Qështë nga robë? E robë e gjekët një gjës dhe? Majte! E tjesë për një robë të më napreja? Pa që fatë prejnë në bratë gjendë Allah i dhe? Pasëja? E kishë bo planë, më mqitë mu për i shpije, më mqitë më banetë për, se për vyke së baja, për thminë që ka me pjellë. Në që akite, dash, ti gjithë ke posë qef me dollë në shpitëne. Pa le bratë gjendë Allah i dhe për që farë dollë në shpitëne, vishë të isha që ashtë të isha tutën se s'ko kush jë bëmë për, ke me e për në e pore. Uoq, ma që të kushetë që të ashtë! Kulli, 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 ram, sam, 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 Vilët e i deshta një rabia, se mume që e këm rrë, du t'me rrë apët. Zimba, zimba, i bërë për ti gjithë ke posë qef me dollë në shpetë tënë, edhe qka? Ta shdel me burë tënën, me fmi tënën. Pra gjithë Allah, i dhe se më kam martu qashtën me budollë, se i hamdi janë meqan, hamdi u dumin, këmë në vjetë kanoqe. Se budollë është taj? Simba është budollë, Simba është budollë. Po, e është. Shete, a dherë të pëshpisane. Mabre, mabre, kokush, ma... Jo, jo, që me halën, me halën që të mitë në... Që, pa që rektë? Që, dupi? Pse, mërë e ka është policia? Kanor me më robën? Oj, të që, qëra mërë e ka dhe... Oj, Arxin, më shirë e gëset kopit, që kësi pullën? Shka ka bove? Hane, juve, dëve, ju kopi ju bëj si vlozën si azem. E djene që ka bo, që ta shenaj polici i këshërënt edhe tërljot i piktuvet. Policia Kosovës në shërbim të... Qysh kemëra? Nejse, që a keni thirë? Rebeka! A pëm njene, a? Ku, krejt fomën policie, shket më avon që policia, që policia. Ku në bone më i ti police? Kur? Ditën e mërkur. Kur? Se di valla kur, qëfar ditë e kërë, nuk e di. Që? Që, ti Zovic Kërdin nuk po presidente? Unë ka thona e ambasadës. Ama mas 2 vjetë, a i edhe 2 vjetë ku me dita e në gjallë asjene, më mpa me plasë me gjerëzisë. Qysh? Qysh? Qysh. Me 4 qysh e 1 qysh. Qysh. A? Jo valla nuk e di qysh. Veç se ministria ma ka ndo banesën 200 metra katrorë. Pra, mon nuk jetojnë këtë shpi. O, pështova! O, jërgjën pështova! Që se jesh liru suba e në mësër operë, bebe. A që shka qërë në mëshavim? Nuk pështove, jo. Nuk pështove, po... Krejt jashtë, jeni të arrestu. Pse? Po e di më rone pëse, policia du të më arrestu. Hajde, me yrë krejt në vetur.
Mos ma keni poni zile në polici. Sarpia, ta shtalë. Sarpia, që po ban? Po ljojo e që po ban, e që biveshi pantolat e masanena që të njek se di që bot. Qa jo? Alti. Ama. Jo, se zban. Ama. Jo, zban, vëtë sot e këmë arru dyherë në banjo. Ama, përfa. Në rëtë që to se se dhja zvetë që është. Që është? Qërë Simba që është, qërë Simba. Simba, që ty një, mu një, ty një, mu një. A që o bo mëre? Që e në mëre këto ljodra këto që ka bëhët, qyqe? Që e vesh me i ti kështu? Aso kry Halloween i halloa? Po gjeku mëre ku e kom... A bën me lujt bre me shto ljodra? Ka për me lujt bës qa dush qa ki pru këtu ljodra, së është Halloween i o kry Halloween i? Haj mëre zët... Pse mëre së ka i bën telefoni gjekut? Ngjarje inklazante, po-po-po-pom. Hyperpolitike, po-po-po-po-pom. Mega investigative, po-pom-po-pom-pom. Zëvendësministri gjekse tragendet në spital pasi që gjali ti handiua e ka rrotulluar veturën. Ku mjera one, ku, gjek pritëm zemre eme se... Se diaz vetë o kam do këtë vetja si si me konë në kom. Në kom jo, po që të ulke, të lujt me lodra, beba në herë. Mjera, në që a ka bërë bre, dhe si metja në kamerën. Shure. Gjek pritëm zemra, ku zë? Që am keni bomër e kështu e një nërmanë?